Drejtori I filialit të postës shqiptare në Lezh, Pjerin Çuku, është dhunuar mbrëmjen e së hënës nga dy persona ende të pa identifikuar. Mësohet se ngjarja ka ndodhur në lagjen Gurra të Lezhes rreth orës 16:35 minuta. Çuku është dërguar në spital për ndihmë mjeksore teksa mbeten të paqarta motivet. Në njoftimin e policisë bëhet me dije se ngjarja ndodhi rreth orës 16:35 minuta në lagjen Gurra, ku dy persona janë konfliktuar me grushte me shtetasin Pjerin Çuku, 42 vjeç banues në Lezh, me detyrë drejtori postës shqiptare Dega Lezh, dhe më pas janë larguar me vrap. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po punon për zbardhjen e motiveve të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve, njofton policia. Kjo është hera e dytë brenda pak kohësh që dhunohet një drejtor në Lezh. Rasti I kaluar ishte dhunimi I drejtorit të OSHE-s, Edmir Përndreca.